Ilnisa në lidhje dashurie, shfaqet pranë mashkullit ideal. Ish-banorja e njohur e Big Brother VIP Albania 3, Ilnisa Agolli, ka tërhequr vëmendjen me një postim të fundit në rrjetet sociale. Mbrëmjen e kaluar, gazetarja ka ndarë një imazh në Instastory që ka ngritur menjëherë dyshime për një risi në jetën e saj sentimentale. Në fotografinë e publikuar bardhë e zi, Ilnisa shfaqet gjatë një darke në një ambient restoranti. Megjithatë, ajo që ka rënë menjëherë në sy dhe që ka ndezur aludimet është detaji me duart me personin që po e shoqëron, duke lënë të kuptohet se bëhet fjalë për një moment intim. Deri më tani, moderatorja ka zgjedhur të mos zbulojë portretin apo identitetin e personit përballë saj dhe nuk ka dhënë asnjë sqarim plotësues. Kjo heshtje ka bërë që ndjekësit të hamendësojnë se ajo mund të ketë nisur një histori të re dashurie, duke e mbajtur për momentin larg syrit të publikut.